Ministri i Punëve të Brendshme Besfort Lamllari, Ministri i Turizmit, Kulturës dhe Sportit Blendi Goxha e kryetari i Bashkisë Oltion Çaçi zhvilluan në Sarandë një inspektim të masave të marra për mbarvajtjen e sezonit turistik në një kohë kur flukset e turistëve dhe qytetarëve në portet dhe pikat e tjera të kalimit kufitar vijojnë të rriten. Siguria e qytetarëve dhe turistëve, garantimi i rendit publik dhe reagimi i shpejtë i strukturave ligjzbatuese veten prioritete gjatë sezonit turistik. Ministri Lamllari theksoi se rritja e numrit të turistëve sjell dhe më shumë përgjegjësi për policinë e shtetit, duke vlerësuar punën e punonjësve të policisë në garantimin e jetës dhe sigurisë së qytetarëve dhe vizitorëve. Ai nënvizoi se gjatë sezonit turistik nuk do të tolerohet paligjshmëria, ndërsa reagimi i shpejtë dhe profesional i policisë së shtetit ndaj çdo kërkese për ndihmë është thelbëror për formimin e besimit të qytetarëve dhe turistëve. Ne jemi në kulmin e sezonit veror dhe është një sezon i cili karakterizohet nga shifra shumë pozitive, jo vetëm sa i takon hyrjeve të vizitorëve tuaj, që është një kënaqësi natyrisht për ekonominë dhe për turizmin, por në radhë parë njëherë për shifra që lidhen me sigurinë, që lidhet me mbarvajtjen e sezonit, me gjithë mirë administrimin, mirë menaxhimin dhe me siguri, e gjithë kjo nuk vjen rastësisht, është fal një koordinimi, bashkëpunimi dhe një themi gatishmëri e përkushtimi në nivel shumë të lartë nga Policia e shtetit natyrisht, nga organet e vetëqeverisë vendore dhe nga gjithë të tjerët, gjithë ne, në këtë rast edhe turizmi, edhe Agjencia Kombëtare e Bregdetit, dhe gjithë strukturat e tjera, të cilat janë në mbështetje të një sezoni sa më pozitiv dhe që shifrat e tregojnë tashmë e vërtetojnë që jemi në nivelet më të mira të mundshme. Unë ju falenderoj të gjithëve nga ana e Ministrisë të Turizmit, Kulturës dhe Sportit për gjithë sa bëni dhe për gjithë forcat tuaja në terren, për gjithë ekipet dhe për suksesin e këtij sezoni. Ne kemi 3 mesazhe kryesore si Ministri i Punëve të Brendshme. Së pari, siguria e jetës së qytetarëve dhe turistëve. Sa më shumë ato vinë e vizitojnë jo vetëm Sarandën, por gjithë Bregdetin shqiptar. Kjo nuk kupton më shumë përgjegjësi për policinë e shtetit. Prandaj unë përgëzoj çdo punonjës policie i cili e kryen këtë mision dhe këtë detyrë me përgjegjësi, me profesionalizëm dhe me integritet në shërbim të qytetarëve për të garantuar jetën dhe shëndetin e tyre dhe gjithmonë çdo turist që vjen në Shqipëri të ndahet me përshtypjet më të mira dhe kujtimet më të bukura nga vendi ynë. Së dyti, nga ana tjetër, sigurisht është shumë e rëndësishme që bëhet e qartë për këto që do lejojmë zero paligjshmëri. Qoftë në kuptim të aktiviteteve kriminale, paligjshmëri të ndryshme, ato që kanë bërë me sigurinë rrugore, kudoherë që kërkohet ndihmë nga qytetarët, reagimi i shpejtë i menjëhershëm i policisë së shtetit është kritik, është i rëndësishëm, sepse pikërisht kjo ndërton dhe besimin dhe perceptimin e turistëve, qytetarëve në tërësi, mbi sigurinë dhe përgjigjen e institucioneve në ankesat që ata kanë. Dhe mesazhi i tretë, sigurisht nuk është detyra vetëm e policisë së shtetit, patjetër ka një pjesë shumë të rëndësishme në këtë përgjegjësi, por një turizëm cilësor që kontribuon në ekonominë kombëtare, në kupton dhe bashkëpunimin e gjithë aktorëve, dhe prandaj kemi zgjedhur të jemi këtu së bashku me Ministrin e Turizmit për të bashkuar forcat bashku edhe me profesuesin e Këshillit të Ministrave, prefektin në qark, po ashtu edhe kryetarin e bashkisë, pa profesorin e pushtetit vendor, dhe gjithë bashkë bëjmë të mundur pikërisht që ne edhe këtë vit kemi një turizëm sa më të mirë, sa më cilësor, dhe gjithmonë pse jo e më shumë të synojmë numra në rritje të turistëve që vinë nga Korfuzi, nga Greqia, nga Italia, por edhe pse jo e më shumë turistë nga gjithë Europa dhe më gjërë. Kështu që edhe njerë ju përgëzoj për punën që bëni, por edhe ju falenderoj për mundin, sakrificën që bëni çdo ditë. Jemi sot në Sarandë për të ndjekur nga afër punën e palodhshme që të bëjnë të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, ku me orë të zgjatura shërbejnë qytetarëve, vizitorëve të ndryshme dhe turistëve që vinë edhe në pikën e kalimit kufitar Sarandë. Por Saranda është gjithashtu dhe një qytet që e do rendin e sigurinë dhe në kuadër të këtyre veprimeve ne jemi përdit në terren me patrullat e përgjithshme të policisë, me patrullat shqiponja, me patrullat e qarkullimit rrugor, të cilat dita ditës realizojnë dhe kryen operacione policore të cilat sjellin besimin e qytetarëve tek policia. Operacionet policore që ne kemi pasur së fundmi si parandalimi një vrasje, kapja e disa rasteve të armëve të zjarrit, sjell më tepër besimin e këtij qyteti te policia. Ju falenderoj gjithë punonjësve të policisë që punojnë me përkushtim dhe ndershmëri gjatë sezonit turistik, pasi këto janë ditë vërtet me fluks të lartë, janë vërtet ditë ku ne duhet jemi pranë tyre. Faleminderit.
Atmosfera këtu në Sarandë është shpreha më e mirë e rezultatit të prekshëm të si vjetshëm që kemi sa i takon plazhi publik për aksesit, jo vetëm në plazh me tarifat përballueshme, që është një tjetër sukses i këtij sezoni, sepse kemi ofruar për herë të parë me një vendim qeverisë një tipologji të re të plazheve të menaxhuara nga bashkitë. Ne po shkojmë drejt një formalizimi, sepse duam që ekonomia, turizmi të sjellë të ardhurat, këto të ardhurat të shpërndahen dhe pa formalizim, pa fiskalizim, pa i dhënë atij që i takon shtetit, bashkive në këtë rast, do kemi shumë vështirë të reinvestojmë këto para për interes publik dhe për ato punë që qytetarët presin. Kështu që nga kjo pikpamje, mirë menaxhimi si vjetshëm ka dhënë rezultat. Kemi një sukses edhe sa i takon detit, dhe këtu unë jam me kolegët nga Policia e Shtetit, që pa ata do ishte pamundur kjo siguri që kemi si vjet, si në tokë, si në ujë, për gjithë perimetrin, për gjithë korridoret hyrëse, për gjithë qetësinë e sigurisë në plazhe, për pjesën e zhurmave, për pjesën e gjithçka që lidhet me sigurinë e pushuzëve. Kemi përshtypjet më të mira, kemi numrin më të ulët të ankesave ndonjëherë të publikut për aksesin në plazhin publik. Dhe siç e theksova, këtu në Sarandë jemi në një nga modelet më të mira, do ta them të gjë. Natyrisht që duhet bashkëpunim dhe koordinim. Task forca jon po funksionon, ne gjithë jemi në terren. Unë i falenderoj edhe një herë që të gjithë nuk duhet ta lëshojmë tash këtë momentum fantastik sa i takon pjesës së plazheve publike dhe të drejtës qytetarëve për plazhe të përballueshme në çdo aspekt. Fakt tek sa shkojmë gjithmonë më shumë tek plazhet publike, sigurisht familjarët, të cilët zgjedhin të pushojnë në Sarandë apo në gjithë vijën bregdetare shqiptare, kanë të drejtën e tyre dhe mos e legjitime që të kërkojnë sezoni turistik të jetë i qetë, i sigurt. Prandaj ne kemi marrë masa si me Policinë e Shtetit për të garantuar sigurinë e jetës së qytetarëve dhe turistëve, por nga ana tjetër edhe qetësinë në kuptimin e zhurmave, të cilat ka qenë një problem i kahershëm. Dhe ne kemi rishikuar udhëzimin bashkë me Ministrin e Mjedisit dhe Ministrin e Shëndetësisë lidhur me nivelin e lejuar të zhurmave që prodhohet nga aktivitetet ekonomike, kryesisht përmes përdorimit të pajisjeve elektroakustike, por dhe zhurmave të amplifikuara si muzika prodhuar nga beach baret dhe restorantet lokale e tjerë. Është përqafuar shumë mirë nga turistët, nga qytetarët të cilët pushojnë në Sarandë, po dhe kudo, të cilët ndjehen më të qetë gjatë ditëve që ato pushojnë në vendin tonë. Dhe kjo fal nivelit të rishikuar të zhurmave, e cila është në nivelin 45 decibel nga ora 8 e darkës deri në 12 e mesnatës, dhe gjatë ditës nga ora 11 deri në 8 darkës 65. Mjaftueshëm për të lejuar zhvillimin e aktivitetit ekonomik, por nga ana tjetër për mos lejuar që një muzikë shndrohet në zhurmë dhe në bezdisje për çdo kënd tjetër që zgjedh edhe qetësinë familjare dhe plazhet publike.